Ditët e Europës janë djerë dhe me zvoglushëve. Këtë fundjavë në Teatrin e Kukullave, u dha shfaqja në mbretërinë e mbërësirave, ku personazhe ishin në mbërësira dhe frutat, aq të dashura për voglushët. Nëpërmjet shfaqjes, që zgjati rreth 40 minuta, u përcollën mesazhe shumë të vlefshme, si njohja dhe shijimi i mbërësirave sipas traditave të ndryshme, dashuria për librat, shkollën, familjen e të tjerë. Në fund të aktivitetit te këndi Europës nga delegacioni i Këshillit Evropian dhe me kujdesin ambasadores Vlahutin, fëmijët morën dhurata që manifestojnë Bashkimin e Shteteve Europiane. Në ambientet e jashtme pati dhe fest me animator dhe tullumbace shumë gjyshe që simbolizojnë paqen dhe unitetin.